Banesa, ku ka jetuar poeti mbarkombëtara Gjergj Fishta, është pronë private dhe është detyre të shigimtarve që t'i japin vlerë këtij objekti të restauruar që të jetë i aksesueshëm për vizitorët. Kështu shprehet specialisti i shigimisë kulturore në Lezhë, Ded Margjoni, sipas të cilit ky investim do të pasohet edhe me vepra të tjera të itinerarit fishtian. Është detyre të shigimtarve të pronës, sepse ajo është një pronë private, që t'i japin vlera edhe më tepër, duke lejuar që të vizitohet si një atrakcion i çmuar turistik, i ri, i cili, si që thash, dhe pasohet edhe me punimet e tjera, me veprat e tjera, qoftë kuvendi i Trashanit, qoftë vendindja, nofta, mund të bëhet në i obelisk, në i memorial i fisht, aty mi fjallë në vendlinjën e ku ka lindur fishta, dhe i pasurimit me objekte që mund të kenë mbetur akoma. Margjoni shton se Ministria Kulturës në bashkëpunim dhe me institucionet e tjera do të ndërhyjnë për të gjetur një zgjidhje mbi mënyrën e administrimit. Natyrisht që do të ketë një mirë kuptim midis dikastereve, midis ministrisë në rastin konkret, edhe pronarëve, sepse aty është shpenzuar, qoftë në projekte që janë hartuar nga Instituti Monumenteve të Kulturës, edhe me donacionet bujare, që ju e dini shumë mirë se kush janë, të individëve të veçantë, edhe me institucionet të specializuara, po të kësaj fushë, të fushës kulturës. Mendoj, ky është mendimi im, ajo shtëpi tashmë që u restaurua, ajo duhet jetë edhe për vizitorin, duhet jetë e aksesueshme. Shtëpia restauruar ku ka jetuar Gjergj Fishta në Fishtë të Lezhës qëndron e mbyllur, pasi ende nuk është gjetur zgjidhje mbi mënyrën e administrimit.